Partitë politike duhet të heqin nga agendat e tyre temat e investimeve që janë bërë në Korçë. Kështu është shprehur kandidati i Partisë Socialiste Niko Peleshi gjatë emisionit Zgjedhjet 2017 në televizionin Korça me gazetarin Tonin Froku. Ai tha se nga këto investime që janë bërë në Korçë gjatë këtyre viteve, nuk do të lëvizë asnjë centimetër pasi ato kanë ndryshuar dhe zhvilluar Korçën, duke gjeneruar të ardhura që vijnë nga turizmi. Ndoshta kryetarin e Partisë Demokratike në pedonale, të cilën ata nuk e pëlqejnë, por e frekuentojnë, të thoshte që ne do ulim taksat e biznesit të vogël, nëse na pyesni ku i gjejmë lekët, ne nuk do shpenzojmë 460 milion dollar siç shpenzoi qeveria socialiste për të ndërtuar qytetet edhe fshatrat tona. Pra, kjo përkthehet që nëse do të ndodhte ai skenar në 2013, pra nëse në 2013 do të aplikohej kjo politikë ekonomike, Korça nuk do të kishte dot investimet që ka sot. Ata i quajnë investime luksi, në fakt unë i quaj motor zhvillimi. Ata thonë që këto janë për vizitorët. Unë them që dhe vizitorët janë për korçarët, sepse çdo vizitor që vjen lek këtu një pjesë të kursimeve të veta. Por edhe më tepër se kaq, siç e thash, çdo qytetar, edhe ai që jeton mendimin ekonomike, ka nevojë të buzëqesh. Po e deklaroj këtu që asnjë centimetër nuk më bën të kthehem mbrapsht. As kam ndërmend fare të rriqem unë. Edhe jam i bindur kryetari i bashkisë Edi Rama para gjithë të tjerëve. Edhe gjithë kjo forcë e re që ka marrë në dorë fatet e vendit, edhe ka ndërmend të vazhdoi përpara nga këto gjykime, të cilat kanë vetëm një lloj frymëzimi politik. Kanë një detyrë partiake për të gjetur diçka. Do t'i bëja një thirrje në fakt ndërgjegjes partive në radhë të parë, të politikanëve, që t'i heqin këto lloj temash nga agenda politike. Sepse politik bëhet edhe përtej pazarit. Politik bëhet dhe duke thënë pazari shumë i bukur, parku shumë i bukur, shumë funksional, teatri i duhet në qyteti, kinemaja i duhet në qyteti, muzeumet janë jo vetëm për turistët, por janë edhe për ekonominë lokale, por edhe për kulturën lokale, dhe pastaj fillojmë flasim për disa çështje të cilat ne e pranojmë vetë që nuk janë zgjidhur. Për shembull, ekonomia, punësimi, varfëria, nuk janë temat e ezauruara nga ne. Nuk janë probleme të zgjidhura. Pra hajde diskutojmë për këtë pjesë. Këto deklarata Niko Peleshi në emisionin Zgjedhjet 2017 i ka dhënë pas komenteve të kundërshtarëve të tij politik, që sipas tyre investimet janë fasada që nuk gjenerojnë të ardhurat.